Thot po edhe një 10 dit, i kom do pun këtu, thot edhe përtaja fjallën që anej, u më ki shumë shpejt. Për anej në nënkuptante? Me ardhë këtu në Tëna, në zonë Prishtinës, me ardhë në Zlash, se unë në Zlash isha. Po. Shumë rënd. Disa qase nuk kam mundas mu pajtu, po më në fund. Duhet pajtu është në luft kemi hy edhe për me vdek. Ma të rego bisete në fundit. Me Agim Ramadanin një javë para se të nxotin. Po, biseda e funit ka qenë shkurt, na kishëm do telefona satelitor, fillun me ardhë për zonat e luftës, dhe unë isha pranë një telefonit, mi thonë të drejten, sincerisht nuk i di që shumë mra numri në telefon, numri i telefonit ti, edhe këmë thirë, edhe jemi një telefon, o, ku janë, si e, sa po shkanë, si po të. A pra, Agim, thash, qaj ki pun, thash, edhe kur e kinder mendë, me ik nena mu dolë mu po, u o tha shumë, ka marrë mali, tha se kina shumë, me bisedu, shumë tha jena metë mrapa, po në tojza, po mahitë taj. Thot po edhe një javë 10 dit, i kom do pun këtu, thot edhe po taja fjallën që anej, u më ki shumë shpejt. Për anej në nënkuptante? Me ardhë këtu në Tëna, në zonë Prishtinës, me ardhë në Zlash, se unë në Zlash isha. Po, ju ishit në Zlash? Po. E, mirë, thash, të rëj me i kry sa ma shpejt ato punë dhe mirë u pafshë, që kash. A më thonë mas të ti, sa dite, një javë, unë është në televizor për lajme në tragjek. Po, Liria nuk fitohet pak si njerës. Nuk do t'i shfitu. Si e përjetuat lajmin për vdekin, për vrasin? Shumë rënd e kam përjetuat, shumë rënd. Disa qase nuk kam mundas mu pajtu, po më në fund. Duhet pajtu është në luft kemi hy edhe për me vdek. E kështë dikën afer në momentit kur e pranuat lajmin? Po kanë qenë, aty këta kolegë pushtar të zonës, po thuj se gjithë njëjtë e dishin këtë në gjare se kishëm bisetun asë sa kohë me ta. Në ndërkohë, keni vazhduar komunikimin me familjen e Agim Ramadanit pas përfundimit luftës? Po, apo kur jeni dëgjuar me gruan e Agim Ramadanit, po mendoj pas vrasjes, kur keni pasur komunikimin e fundit? Me sa më kujtohet, dhe më thonë, në fillim të qërshorit, 99, unë kam shku në Zvicër. Edhe, tash me siguri, po guzej me thonë, veç 99% e kom taku Shukrien, mi kom shprej në gushtime, por... Para se... Në 99, më thonë, masi, disa det pa hyu forcat e NATO-s në Kosovë. Me gjitha të ju e keni pranuar një telefonat, nga shoqja e Agim Ramadanit, para së ndronë të jetë Agim Ramadanit, për qështjen e pranimit në akademin në Bruxelles, apo është pas? Po, kjo ka qenë një, jo, kjo ka qenë disa ditë masë unisaj për Tiranë. Për Tiranë. Disa ditë masë... Po e kuptoj, dhe më thënë, pas marjes rrugës prej cërit në... Kjo ka qenë rrë 30 marsit 97-ës. Edhe po më thëta, a ki në i kontakt me Agimin, mirë, tha se halo i maj shumë, të më thonë këto ilegalitetet, palidhje, ka qenë, palidhje, gabim folja se është doshë në atë kohë, është posë kujdes. Po. Thash po mërë, e thirë, thash pëse qa ka bova ki Shukri, i ka ardhë letra, që e kam pranu në Akademin e Arteve me Selim Bruxelles. Qa po t'i jone këto, që shënë të organizu me këto Akademit e Evropës, një a ka Selim, Bruxelles, një atje, që po t'i unë? E, mirë, edhe unë e shëllë shpejt telefonit dhe dhirë Agimit. Agimit thash, je pranu urime, thash, je pranu antari Akademis sartëve me... Në Bruxelles. E, tha, thash, kjo ma, nuk është në rëndësi. Thash, e di që kështu përgjigjës ti, thash, po, me që ta te, ma si shukrija ma dha lajve, thash, o, thash, dhe të firë.